Suxhuk e speca në Malësi apo midhje në jahtin më të mirë? Suxhuk e speca. Pyetja e dytë. Por harrova më doket me tregu që kur nuk ka përgjigje kthehna prapë te e njëjta pyetje. Duhet ah, patjetër okay. me u përgjigj. Kush do të duhej të ishte lideri i gjithë shqiptarëve? Emër. Kthehna mrapa. A ta thom edhe një herë, ndoshta nuk më ke dëgju mirë. A bon me thonë vetëm një grua, po është zotin? Mundesh me thonë kë të duash. Një grua. Mundesh. Po një grua pra de, s'po them emër, një grua. Jo, jo, emër duhet të thuash, jo, jo, jo. Kush duhet, do duhej të ishte lideri i gjithë shqiptarëve? A ka raki këtu? Ke pas emisionit. Është mëngjes shumë herët. Ade, unë jam malsore, e pimë në mëngjes me djathë me hudra. Ndëgjo, meqenëse i kam kalu 5 ditë e funit, me një grua jashtëzakonisht fantastike. Dikon që me të vërtet, aq shumë njerëzit, ndoshta deri tani as unë s'e kam ditë se e dojnë. Kom shumë respekt të madh për presidenten Atifeten Jahjaga.